60 bizneset e vogla në komunën e 5 do të përfitojnë nga organizata gjermane Help grande në vlerë prej 2000 eurove. Këto grande do të ndahen në dy pjesë, vlera e përgjithshme e këtyre grandeve, të cilat janë në formë të pajisjeve dhe organizimit të trajnimeve profesionale dhe biznesore, do të jetë në vlerë prej 120.000 eurove për komunën e 5. Duke marrë parasysh se shumica grandeve brenda këtij projekti do t'u jepet në sektorin e bujqësisë, pesha e takimit ka qenë me rëndësi të madhe, nga se përfaqësuesit e kësaj organizate e kanë parë të udhës që të informojnë të interesuarit. Do të mirët me dhanjën e 60 granteve në komunë të 5 për bizneset të ndryshme. Ty përfshi prej bujqësis e deri në zhvillim të teknologjisë informative, krejnë varët dhe më thonë prej kreativitetit, të aplikacioneve dhe prej interesit të qytetarve. Grantet do t'jenë deri në shumë 2.000 euro, me 15% pjesëmarje prej ati që do t'a fiton grantin. Pra si stash fillimisht ideja është 60 grante më dhonë, krejt në varët mundet me shkru numre edhe më naltë, varësisht prej fondeve sot e projnë. Kështu, organizata HELP ka qenë prezente, do me thonë, në Kosovë prej vitit 99 dhe në 2004 me projekte emergjente. Pas asajna, në vitit 2015, kanë arme një projekt zhvillimor, le teme tash, edhe deri tash kemi implementu projekte në Prishtinë, në Graçanicë, në vitin 2015, edhe me pas vitin e kaluar kemi pasur edhe Gjakovën e Gjilanin edhe Vushtrinë si shtesë, si vjetë kemi edhe komunën e 5 me 60 grante. Zyrtari organizatës Gjermane Help, që është edhe i angazhuar në këtë projekt, Adem Sulejmani, tha se aplikantët në këtë projekt do të mbështeten në blerjen e pajisjeve për të cilat ata kanë nevojë. Bizneset që krijojnë sa më shumë vende punës janë të mirë se ardhura. Bizneset kreative, kishim pasur sa më shumë tri me biznese kreative me marrë pjesë në aplikacion, në aplikim, sepse kemi pas suksese në vitet e kaluara, kemi pas rastin me Formonin, me J-Coders, e kështu me radhë klientat e viteve të kaluara që i kemi pas, edhe kanë cilët edhe kanë korë dhe suksesin ndërkombëtare. Po ashtu. Pra, trit mundësisht aplikoni. Feti Enikshi, aplikues e grantit, ka shprehur mirënjohje për projektin organizatës Gjermane Help me qëllim të rritjes së qëndrueshmërisë së zhvillimit të këtij sektori shumë të rëndësishëm në zhvillimin e gjithëmbarshëm ekonomik. Na ke marrë pjesë të në grande dhe ko marrë për me apliku për bujqësi se na e kemë firmën e Ljove, se me firmës që punojmë na merëm edhe me biznes në rrugovë. Janë shumë të rëndësishme, sidomos si me bujqësi dhe me firma Ljove, ashtu edhe me biznesin në rrugovë. Këtë takim është shprehur nga dëshmëria e të dyja paleve që të vazhdojmë bashkëpunimin gjatë periudhës vijuese.